Bine. Ka në përfundim të shqyrtimit administrativ të ankimeve kundër vendimit komisioneri shtetëror zgjedhjeve numër 198 datë 1/4/2021, bazuar në analizën e fakteve dhe provave të administruara, me shumicë votash, mbështetur shkronjën e çet pikës 1 të nenit 30 të vendimit numër 3 datë 6/11/2020 komisionit rregullator vendosi ndryshimin e vendimit numër 198 objekt ankimi për miratimin e përmbajtjes së fletës votimit për kuvendin e Shqipërisë, pranimin e kërkesës ankimore numër 08 të paraqitur nga subjekti Partia Socialiste e Shqipërisë, pranimin e kërkesës ankimore numër 09 të paraqitur nga subjekti Partia Bindje Demokratike, duke vendosur në përmbajtje të fletës votimit logon e ristilizuar të depozituar nga ky subjekt në kohë të dytë. Rëzimin e kërkesës ankimore numër 10 të paraqitur nga koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor brenda 5 ditëve nga hyrja në fuqi e tij. Faleminderit.